Përim, me na falë zekena tjetë dëgjus edhe zekeren, shkëne edhe birë flejtë. Hej, që për të kaldoj një bashkë të lejtën e se tani më i përkës. Hajde për hajde. Shkon janë të e kishkop një shtyllë elektrike, bandel, që i për një nëjë. Aha. Edhe e ngrek e zhakë. Po? Për një si më dëtën, për që për një hi, për që për ma këtë bandel në dërë. Këtu mje ka rrush e të shë i ku ma ka lajtë. Shumë e smuta. Bosh, kërmir, kërka kujtu, sigurur një shok nga i këpja buja, qa po nga na, po t'njek di kush tha pu, thasha t'i ikum bash. Ta, pa ma keni mu fërë. Burim, përshëndezim në ty, pa mdojnë të Barcelonën. Ma qitin e men, tash ma qitin e men me bandër. A, ta t'i njëmshme. I njëmshme. Që në bandër t'jam kalë dhe një fure. Aj. Nej, se ku t'lemrojt di kush e vejtë, në diska për bandër. Hajde për arë, lajmëronë të është. A, për të bëjën e një pyqje, mas pari kër ja ke njësë me folë, qa ke thonë, kër e konë në bejve? Fjallën e parë, a kujtojtë? Kujtojtë, në pata njësë me vetë, se u kom të robë burë, se në kom lindë natër e viti 3, dhe pata, qa ditë njësa me vetë në unë në qa që ta që po bjena, ditë se zdesha, një roti. Po më romenë që zdi me folë, tash për pak u po unë ahurë. Paske, kemi të telefonatë. Vazhdojmë. Alo. Alo, akona i mishteri. Alo. Alo, mirë më Roma. Mirë Roma, ka mishteri, sot bëjetës? Urnone mishteri, qa deshtë? Vesh me pagu e bëjetës? E përshëndes Baskin. Falënderit. Edhe falënderit që i mala këtë mundësi. Mi përshëndet, tojen që këmë Zvicër. Po se rëgve që anumë në Zvicër, rëgë të pa. A, më falënë. Fol, kjo mos na sjellim për këtë punë. Qysh tha edhe herë? Tash mos. A dy besia? Jo, New Sky është. Ah. Si jeni? Po të zjarr fiksat këthi rrosh. Urna, urna. Urna. Po më mos të kanë shtin me të tas pa jam të rim rajë. Jo, lloj skajt jam. Pa sa zot në skajt jam. Sum ke po ti mirë. Ku po kshyrt në mikrofona? Se drejtore jam rë. Ej! Po t'ki, dhe ishta me t'i bu një 13 pytje. Aj, dhe nisja me t'du mëjt. Qysh e thojnë bazenit të rqesht? Bazenit? Lezet po qilë, nisja tjetërën. Va. Kutë, kutë. Qysh e thojnë të rqesht? Ty. Kujna? Ty, ty. Mua? Gusht. Kete? Gusht, gusht. Jo. Tu lësëmin sëmë. Hakaretin sëmë. Mirë, falënderit, komplete. Vazhdo me tretën. Se po të mundon maçinën me dytën ashtu. Ja, ja. Është lek të zamrë, po mos përshon shpirti ato. Gutë më se s'kem parën telefon. Hajde tretën. Hajde falte, po ti pyetje. Çe po ta bëjën e pyetjen kështu? Pse bjëndinat kur të shojnë ai banderën çarshije për çafuin? Kojt janë me opqinë që të gëndinët? Pi vaganici. E, jos për një valonë. Pse në me përqafojnë banderin, që apo ta mërmeja, qëfar përgjegje kiti kështë? Se ka tërli përgjegje për këtë bëgjë? Jo. Më kujtojnë që është Antonio Banderas, hajva. Shumë palidhë, ja. Pse bëndinë avja marrojnë vërën tre kanshë, kur desin? Trekënsh? Po. Se ju vjen malet aty në me qëllë, qështu? Shik, malet trekënsh, ha? Ku ke po bagerë që e kol vilushken trekënsh? Pse bjëndinët ishtin dhe i maskuetre, kalëzën ti mu? Po, kam përvojnë dhe bjëndinët. Pa, që po të kalëzën e pse? Ja, po të me di pse? Që ati i kanë vërët, o, të panë. Ja, po s'kesh atje me munu macinën pa lidhë. Qështë dhejnë zezakve, tërqesht? Zezakve? Po. Si? Katran milet. Katran milet. E pëse bjen shi? Pëse pritëm me najtë në havo. Po shkollë me zbrit, mëre, të panë, mëre. S'ko shkolla? Po shkollë me zbrit. Po dhe mojnë menë, të shumë e fortë, shtë. Ko shkollë, po zgudzojmë ishtë drypë shkollëve se pishlakti, a dirë shasim. Nga ke po njëri që janë liminka. Tozat liminka, va, ke po njëri që janë tozat liminka. Jo. Ba, su në valohë kërë, dhe kërë s'ki me po.
Mos më e vetë. Lavatrice, që është i thënë tërqisht? Kujna? Masinë si lonë te është apë pas. Gjurëll ti, Kazan. Jo, Kazan, gjurëll ti. Mos në i përziti, mos në i bëtë gjurëll ti atje. E letë reftimit? Si. Sorat tapi. E në vejtërës? Kujna? Në vejtërës. Qeni e fit. Aha. Berbot Kolib. E telefonit? Ej, a këtë zirë bishë një stash, Gajtan Muhabet. Muhabet Gajtana? E Bushit? Vareza? Kujna? Bushit, Gjergj Bushit. Arabisht? Qëta? Tullu shumë, sheriff. Pse Arab të Irokët nuk pin liminka? Nuk pina? Nuk pin liminka. Coca-Cola's, pse nuk pin? Kan mëse du. Jo, kan ata, po pse si pin liminkat e Coca-Cola's? Arab të Irokët. Çe po të kalzojnë pse? Kur se din thuj s'di. E mos u kocet. Mos vjen morrë. Për çesja marr kallajsh me mbutësh s'di. Si pin se kur të çel na ke po çesh bën bush. Hec vetë për minutë, vetë si bën bush nuk e pin. Kan Dilia Clintoni. Kush? Zilja, diqa është Zilja? Zilja, qëngore, është të tërë... Vëtë? Në anglisht. Qënë konë Zilja Clintoni? Clinton, Clinton! Zikore qeni të padhën, dhe kërë erdhë, syllë e tha leke të dyrë. Erë, syllë e! Ej, me na falë që s'kina forë në telefon, mo? Puna bohen shumë edhe njëve, përshë edhe vetë gjendje shumë humanitore. Përshëndesim, hej, natën e mirë se kena ndëgju së tjerë. Mi kalla blakë të tje pesë në komë përrinë. Mëranë. Jo, mëranë janë atave si jashtë i këna qitë. Përshëndesim, hej. Ki gërshonë atë.